Ish-presidenti I SHBA-ve Bill Clinton kërkoi që të jepet zgjidhje situatës së qeverisë Kosovës, të cilën e cilësoi si marrëzi. Në fjalimin e tij para zyrtarëve të lartë të Shqipërisë dhe qytetarëve të mbledhur në ndër të tij, ai theksoi se duhen mbajtur sa më shpejt zgjidhjet në veri. Ka një mosmarrveshje që po ndodh në Kosovë që do doja të mos kishte ndodhur kurrë. Nuk është më në dorën time, por të kosovarëve. Mendoj se autoritetet kanë bërë një gabim me zgjedhjen e katër kryetarëve të rinj, tha Clinton. I dërguari I posaçëm I Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak këtë martë vizitoi Kosovën në përpjekje për të ulur tensionet në veri të vendit. Lajçak më pas do të qëndrojë në Serbi në tentim për të bindur palët që përveç se të shtensionojnë situatën, t'i kthehen edhe tryezës së dialogut. Në Prishtinë është konfirmuar se Lajçak pas ditën e së martës do të takohet me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, po ashtu zyrtari evropian do të takohet edhe me kryeministrin Albin Kurti. Kryeministri holandez Mark Rutte dhe ai I Luksemburgut Javier Bettel të martën u takuan në Prishtinë me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Gjatë një konference për media, Rutte tha se mënyra më e mirë për të shtensionuar situatën është që palët të përmbushin kërkesat e paraqitura nga BE, duke shtuar se stabiliteti rajonal është çështje shumë e rëndësishme. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić është bërë pishman që I ka thënë po marrëveshjes bazike të arritur në orë. Sipas kryeministrit tashmë ekziston një marrëveshje për normalizim ndërmjet dy vendeve, e cila vetëm se tani duhet zbatuar. Për normalizim na duhet më njëherë zbatimi I marrëveshjes. Kemi marrëveshje me Serbinë një arritje shumë e madhe e Brukselit, ka deklaruar Kurti. Sipas gazetës gjermane Bild, Bashkimi Evropian duhet të pyes veten nëse sanksionet e vendosura ndaj Kosovës janë proporcionale. Të kërcënosh Kurtin me sanksione dhe të lësh Serbin Milorad Dodik, njeriu më të afërt të Putinit në Evropë, të papenguar në demontimin e Bosnjës, është qasje jo e bindshme. Gazetat gjermane po ashtu shkruan gjithashtu se qortimet e buta të Perëndimit vetëm sa e trimërojnë Aleksandër Vučićin, të ndërse huliganët e tij kundër ushtarëve të NATO-s në veri të Kosovës. Kreu I Komisionit Parlamentar të Serbisë për Kosovë Milovan Drecun tha se kryeministri I Kosovës Albin Kurti thjesht po zbaton qëllimet e Perëndimit, duke përfshirë synimin që Serbia ta njohë Kosovën si shtet. Ne ende nuk po e kuptojmë se Perëndimi politik është ende në luftë me Serbinë dhe se gjithçka që po ndodh tani është vazhdimi I bombardimeve kriminale të NATO-s, por veshur me një mbulesë tjetër, tha Drecun në TV Pink.